Drejtori i përgjithshëm i Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, Haki Çako, kërkoi më shumë përgjegjësi nga kryetarët e bashkive për përballimin e zjarreve, numri të cilave ishte i madh përgjatë kësaj vere, duke e shkaktuar dëme të mëdha, veçanërisht në pyje. Ai bëri me përgjegjësi bashkitë për situatën e rëndë, pasi nuk respektuan ligjin, që 4% të buxhetit ta investonin në kapacitete për mbrojtjen civile. Gjatë analizës që Çako bëri në Vlorë, vuri theksin tek mungesa e mjeteve dhe e punonjësve të emergjencave. Ligji parashikon 4% të buxhetit të bashkive për të investuar drejt për së drejti për çështjen e kapaciteteve të mbrojtjes civile. Jemi në intensitet të vazhduar edhe për të shtuar kapacitetet dhe për të rinovuar me bashkitë nivelin e punojësve, cilët për hir të vërtetës lën shumë për dëshiruar edhe për shkak të moshave apo dhe të pamundësisë fizike të tyre në rastet konkrete. Janë një sër komponentësh të cilët ndikojnë drejt për së drejti, natyrisht mjetet ajrore që ndikojnë në fikjen e zjarreve janë një element, por ajo që është më e rëndësishme është faktori njeri. Jemi koshient për nevojën e rritjes maksimale të kapaciteteve teknike. 4803 hektar tokë u shkrumbuan nga zjarret në qarkun e Vlorës për gjatë këtyre muajve.